Zyra e kryeministit të Kosovës sot në Prizren në ambientet e restorantit ambienti organizoi debat për prezantimin e strategjisë kombëtare për zhvillimin e studimit të ligjit, administratës publike dhe në shërbimet e bizneseve, si dhe luftën kundër korrupsionit dhe të tjera e ku prezentuan ministri i drejtësisë Hajreddin Kuçi, ai administratës publike Maher Jakgjillar dhe ai financave Abdullah Hoti. Në këtë takim prezantuan dhe pjesë marrëse të shumë nga gjykata themelore, ku ishte edhe kryetari i gjykatës themelore Ymer Hoxha, pastaj nga komuna drejtorët Nexhat Çoça e Mensur Bytyçi, afarist dhe të tjerë, e ku ishte edhe rektori i Universitetit të Prizrenit Ram Votaj me të tjerë. Ministri Kuçi është fokusuar në faktin se në shërbimet e bizneseve për investitorët ndërkombëtar duhet krijuar kushte më të mira dhe më pastaj ka vazhduar. Kemi pas dhe kemi marrë masa adekuate. E bëse që dhe Ministri Kuçi dhe të më konkret me mbyllën e hapsirëve për abuzimin me sistemin problemit publik. Aty është tonë, dhe është me mbyllët më që është hapsirë me mabe e abuzimeve, shpeshja dhe shkelit se konkurencët, në momentet të cekurë, umbje se besimit. Në të që me centralizimin e prokurimit publik dhe me elektronizimi për qëri, të prokurimit publik kemë mësi dhe të zvogljohën, për mesi sistemin i drejtësisë dhe të jemi të gatshëm, të rrisim efikasitetin dhe të promovojmë një konkurrencë të drejtë, në një parim jo diskriminus për gjithë operatorët ekonomik që është dëndora për të huaj. Dresa ministri Maher Jakgjillar është fokusuar mbi çastjen e ofrimit të bizneseve për strategji, kurse ministri Joti është fokusuar në faktin e zhvillimit mbi resurset njerëzore dhe ekonomike që tani më ka Kosova. Për Dresa me këtë rast pati dhe debat nga pjesëmarrës të tjerë si Nexhat Çoçaj, i cili është interesuar me faktin se si do të bëhet zgjedhja më e mirë sa i përket ligjeve në arsim, e ku në këtë drejtim parashtroi edhe një pyetje për beneficionet e atyre që vijnë nga diaspora, këtë të fundit e ka bërë rektori Vataj. Lidhur me rastin e emërimit të drejtorëve të tjera dhe përgjigje, ka dhënë edhe ministri Jakgjillar, kurse ministri Kuçi është shpresë në rastin konkret është tek kaluar ligji. Pastaj ka pasur edhe shumë pyetje që lidhen me investimet si dhe ato kur të kthehen, duhet të kthehen për përfitime biznesore, siç ka pyetur drejtori Mensur Bytyçi.